Maturanti Ledjo Deda i Gjimnazit Jo Publik Ibrahim Kodër në Durrës është sot një maturant gjenial, më i miri në vendin tonë, që ka shkëlqyer që nga klasa parë deri në vitin e fundit me notën absolute 10 në të gjitha lëndët. Në Gjimnazin Ibrahim Kodra që pranon vetëm nxënës elitar, Ledjo është shuar si sfidant e olimpiadave të organizuara, duke marr 4 çmime të para në fund viti. Lidhur me esërinë e këtij gjeniu në Durrës, drejtori i Gjimnazit Jo Publik Ibrahim Kodra, Jashar Arza, thotë: Ne kemi nxënësin më të mirë në Republikë. Domthonë, faktet, notat, vlerësimet, arritjet thonë që ai është nxënësi më i mirë në Republikë. Domthonë, nuk ka vitet e fundit, të paktën 10 vitet e fundit, nuk ka asnjë nxënës që në tre materie të ndryshme të ketë 3 çmime të para në Republikë. Ky djali, domethënë, i ka merituar ato çmime. Nxënësi i ekselencës Ledjo Deda nga Katuni i Ri është modest për arritjet e tij. Ai preferon shumë matematikën dhe fizikën, por ndërkohë nuk harron të vlerësoj edhe punën e mësuesit të matematikës, profesorit Murat Dervishi. Ai është mirënjohës dhe për klimin e ngrohtë dhe mbështetjen që i ka dhënë për arritjet e tij stafi pedagogjik i gjimnazit ku ai studion. Gjithmonë ka pëlqyer matematika, që në klasë të parë, edhe ka pas raste që janë dalluar shumë nga të tjerët, sidomos gjatë kohëve që kishim ushtrime dhe në atëherë i thonim mini teste. Për mësuesi jepte pyetjet me gojë dhe ne ndërkohë i shkruanim. Ndërkohë që gjithë tjerët thjesht po i merrnin ushtrimet, kërkesën, unë ndërkohë i kisha zgjidhur. Pra isha gjithmonë një hap më përpara nga të tjerët. Gjithashtu me kalimin e viteve, kur erdha në shkollën Ibrahim Kodra, kishte një ndryshim total, sepse mësuesi i matematikës ishte tepër i përgatitur edhe këtë e përcolli shumë mirë edhe tek unë. E tani arrita rezultate mjaft të mira në matematikë edhe besoj se ndjehem mirë në këtë fushë. Si quhet mësuesi i matematikës? Profesor Dr. Murat Dervishi, një mësues i mrekullueshëm, më ka dhënë shumë muaj, ka dhënë shumë kësaj shkolle dhe besoj matematikës në tërsi. Drejtori i Gjimnazit Jo Publik Ibrahim Kodër, Jashar Arza, thotë se Ledjo e shohin të gjithë si djalin e shkollës tashmë. Ati do t'ja akordohet një bursë studimi në Shën Petersburg, në Rusi. Unë nuk e shoh si nxënës i shkollës, ai është djali i shkollës, domethënë. Ai është nga ato nxënës që shkollës i jep i rrit densitetin, nëse do ta quaj kështu, domethënë. Dhe për nxënës si ai, jo vetëm për atë, por për nxënës si ai, shkolla ka obligimin moral që t'i ndihmoj, domethënë deri në fund, derisa ata të dalin, domethënë në jetë. Do të thotë, me që po flasim për këtë, ai ka qenë me bursë gjatë gjithë kohës, gjatë 3 viteve. Mundësitë e tij ekonomike nuk kanë qenë për me ndjek një shkollë private. Po formimi i atij dhe kërkesat që ai ka për dijen meritojnë shumë më tepër. Krahas bursës studimore, Gjimnazi Jo Publik Ibrahim Kodra i ka akorduar ekselentit Deda 3000 euro në çdo vit për të mbuluar shpenzimet e tjera.